Natyrizat e shumta që përmbahen në kuadrë të seminarit për gjuhën, letërsin dhe kulturën shqiptare u diskutua për korpusin e teksteve të gjuhës shqipe me 100 milion fjalë. Profesor Besim Kabashi tha se ka ndërtuar korpusin e gjuhës shqipe me qëllim të lehtësimit të punës e gjuhëtarve dhe studiuesve të gjuhës. Me tej, ai ka treguar se rezultatet e kësaj pune janë një hulumtim prej 10 vitesh, me që rast është bërë edhe selektimi i teksteve, njëkohësisht rreth 32.000 fjalë i ka shënuar. Unë tekstet i kam shënjuar në aspektin morfologjik edhe morfosintaksor me dorë. Tani një pjesë, një shumë prej dikun 32.000 fjalëve i kam bërë me dorë. Me që kjo kërkon shumë punë, shumë kohë, unë i kam ato i kam filluar që t'i bëj automatikisht, duke u trajnuar në ato, në atë pjesë, kam filluar që t'a trajnoj një program, i cili pastaj bën anotimin në vend të njeriu. Do më thënë, anotimi i pjesës më të madhe të korpusit është automatik. Kabashi ka sqaruar se korpusi mund të ketë rreth 5% gabime. Ndryshe, korpusi është tërësia veprave themelore që botohen në një fush dhe që lidhen njëra me tjetrën.